I apërtoj shumë dhe më lodhin shumë pirgjet. Nuk më lodh kjo. Ne kemi gërmuar me hapësirë Ajo, që është gërmuar. Të spastrosh territorin nga ato pirgjet Ajo, është sa peshojnë më fal. Prandaj thash që bëjmë E që grup, herët, edhe të paktën pirgjet ti ashtu dhe ti futemi po grup kujt i më sa u zgjova. E bëjmë sot mbajmë Ilir, mbajmë gropën rreth e rreth. Bëjmë sot pas dite kur të bjeri pak dielli, edhe i lirojmë. Vërtet, e vërtet. Po pra po. Ti heqin pirgjet grup dhe pastaj po grup të Ti unë rreth e tani po e përqark them, gropës, edhe e cili gjë më anën them e vet. se tu. Kujt i bi ti bi. Ne edhe që edhe një Po, vetes time të mos t'i bi. Ja, e bëjmë këtë gjën edhe pastaj është më e thjeshtë për mundësinë. Po nuk e hoqëm qafa atë gjën e mesit, e gjitha dhe çfarë është ajo që kanë ngel. Aty ne kemi Mua ajo më depresionon, kur e shoh atë ashtu, Shumica është akoma Me frymë. Është mbuluar, po. U lodhe ti zemër? Sara, zemër, u lodhe ti? Ti u ke rënë një çik këto ditë. Janë shfryr faqka. Më më rënë, unë as nuk doja se isha fiks në formën e duhur. Po hajde, Jo, të shkruaj faqe dhe nuk je më kështu si tret bujarin. Bukfiqe. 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 Indri më fal ti Sot ke ky më tha uritur derkut. më përpara këtë Jo, ditën e jo. diellit? Jo, kur. Asnjëherë. Se desha me pyet Shumë ka taku. Ku takohet ajo? Ka që vetën e tyre tregojnë. Po zemër, nuk është e vërtetë Po burr. takun do të Që se nuk më preka. Marr Se bujari. këto arkat e kursimit. Po pra, Jo, të gol. Po e ne, Ngjyrë gol. të të fundit. Ti u lodha? S'ke jo, atak, sot u çlodha. S'kam atë E bona fileton. një jetë, unë të thash që mërëm që unë s'do çohem. Se e ka kështu atak plastike, Njësoj, po duhet nuk gjeti gjë. fileton të çezmja. Unë sot jam tjetër gjë. Dje kam qenë kështu. Edhe unë sot pushova pak Dje më kam shumë. qenë sikur më ka shtyp treni. Kurse sot jam Mezi s'kena më i pak ulet e diellit. gjeth. Po bën kusht, Shtator. Jo, edhe unë pushova në qikë sot. Sërgini është akoma në I gjumë. lodhëm për të mia. Nëse edhe ai është lodhur dje, po Unë është akoma në gjumë. Ej, po moza, u ktheva unë në dhomë, se ndenjëm vetëm ne të tre. Sa u futa në dhomë, që s'ishte futur Sërgini akoma. Pa ngre jastëku, shikon që isha unë, e ul prapë jastëku. Su po shifte për Sërginin, a kishte ardhur. Po marrim kofën. Po kur kjo muhabet? Dje në darkë që ishim vetëm unë, Jemi për ty, po. Romiri dhe Sërgini ngelëm fund. Aha. Dhe u futa te dhoma, gjithë ishin në gjumë, moza pap ngriti jastëkun. E pa që isha unë, pap e uli, se donte Sërginin që kthej. Erosi, Erosi. Erosi. Na ka Po plasë këtë gjë që do them tani e kam seriozisht. Mos ta teprojmë më me Sërginin edhe me Mozën, se do ta perceptoj prapë si për Adin ajo. Po, se që aty ushqesh. Realisht. Jo. Dhe Sërgini nuk ka personalitetin e Adit. Jo, por Lejet Moza e ka për ta ujri vet. përjetu shumë keq, nëse nuk kështu mendoj unë të paktën. Moza e Qa ka- bën ore? Qa bën? Do ta përjetoj. Alla shqiptar që. Moza do ta përjetoj keq nëse Paq push, paq push. Sa e shpifur. o. se si shpivor këtu pesku komët, Moza do ta përjetoj keq nëse Nëse e vazhdojmë këtë gjën dhe i rriten pritshmëritë për marrëdhënien me Sërginin dhe nuk e kupton ajo që kjo është shaka. Nuk e percepton ajo ashtu. Më beso. Tani. Më beso. Unë e dalloj që të dhoma. Ta bëj dhe një. Se nisi për shaka, po me bujarin duket ajo që e nuk po e di bëj për se ty. është i martuar, po ky E di, e di. mendon si Adin. Njësoj. E trajton se në drek fjeti gjumë tek dhomë tek krevati Okej. atij. Fjeti gjumë në lutem, drek mjaft. tek krevati atij. Nuk ishte. Kena ai në halle krevat. gjithë. Moza pra. Ama po tani se ma shpikra. Oh. Zoti mos ai shpifur. Zëri se i ke futur këmbët tek ajo që bën vanilja. Për zotin, njësoj më duk. E njëjta zhurmë, e njëjta ndjesi. Ah. Është da Sara. Hidratim. Pse s'vjen sot pas ditët e vanilja? Shketi se cili... Të shohësh një herë ti ke fantazinë e temperaturën. vaniljes. Është çështje Erës. Unë po, unë po dashuroj pellgun me të. Falni. Falni. Se më mori Indri nga goja. E pra, Edhe kjo një farë euro si. Po ta marrin nga goja fjalën. Zhaku. Mos u nxito. Shumë e Lyje djel kjo lëkurën se të shtarë pak. shumë e djelë kjo djela. Të na vendosi pak Ke muzikë. bërë si lëkurë. Muzikë italiane. E, të, sigur ta ndroj, se po, po filluam Të prapë të u me kru, unë Makarena, se bie, domethënë, Jo, po të vini që na i Battisti, na i Celentano. Po, fiks. Sot në i gjë kështu, E, ha? në gjë që na kënoj zemra. Po, po. ajo Doni Makarena dhe një në Londër. mojito kështu për qef, e doni, ha? Një Mojito s'më pëlqen shumë, po një për Një spritz. margarita do doja. Margarita Bambame? Hugo, Hugo. Po ashtu. Kështu pu. Unë nuk S'kja kaloj famana te këto Berta. detajet e vogla, shkoj direkt në tem. Po, ë? Drejt në tem, po. Ka pas darti podcast. Kur e futi dhe DJ Makarena ndje, thash, e po sot që në ka dita. E hoqa i direkt pastaj. Për kafe turke. Do zero si ti mua. Kameros le të filxhonin. Ai, Liri, a? Liri, a? Kur? Ua, shihe si janë ulur të dyja. Ja, sa, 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 sa ti i bujari me gjimin. Skuqen të gjithë, zuri turpi. Kështu i përzuri. Oza, Dalin të dy të honën. sa, sa të iki bujari me gjimin, pastaj e kam unë radhën. Ta do jeti i poshtër joti. që je. S'kan për ti gjini nuk i ka se do qaj. Do qash për gjimin, ha? Po! E du fort se është shumë i butë. Po për bujari do qante? Është Po si jo, beb. iku buja. A iku bujari? Bujarin e ka, i ka Vdiqa me përkarë. këto burrat e fortë që s'bëjnë asgjë. Ka bë Është shumë dalë. posesiv, shumë i rruent. Po, Ja kështu ka, tha. ja ka dhënë Edhe i lirit invadent. bujarin. Kështu tha. Kështu ka thënë? Po. Edhe tha që natën në mëngjes lodh nuk me është fare energjinë e dhe vet. natën vjen vetëm për t'i prishur erosin me gjinin. Kështu kështu tha dje. Ha, Kur ke? kur? Kur dush tire se mas dite pastaj na le pa gjumë. Mas dite të lem pa gjumë. Po. Shtesh e kishte shkurt muhabeti. Shkoni konsumoni pak eros Jo, turk. Po pati hije aty. O, bo, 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 bo. O, qa u ba, ma i lirë. Sa e shpifur. Vdiqa. O, zoti ma. Na O, vrave. mo, zoti prapë. Hama. Aty ka hije, kafja bëhet tani, po dua të vish vetëm. Uuuu. Ua sa perver. Zhaku si ka muhabet për ne. Treshe nuk i kam qef. Do ta Po, bëj po, unë erdha bile unë, kafen turke katër se e bëj do grup, ti ta ë? bësh. Shkoj pak si Kam pasi e bën kafen turke. Zhaku, gjej një ortak dhe hajde. Jo, po Jo, nuk ti ta bëj, se nuk futet kafja para se ziu. Jo, jo, ashtu bëje Ilir. Jo, jo me njerëz të tjerë. Jo. Kush pa? Monza, Monza. Për mu. Po, i thash unë është dopsuar, thash e ka dopsuar Beli. Të rasë pika, tha, vetëm për ashtu gjëra që ke mund. Ashtu bëje. Thuaj vetëm po të vish vetëm, thuaj mos. Jo me njerëz të tjerë. Po ç'ke më ti që këshillon botën? Keq fare këtu. Bëj Po ti. rëndësëm. Ja. Jo, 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 se nuk... Nga Jo, jo, brenda je ti. shumë keq. S'kaj, se do kaloj. Tani, O, o, Ilir, do në kaloj. qoftë se do nominosh atë që të them unë, ke një masazh. Unë kam hequr dorë nga këto koordinimet. Nuk kam ndërmend të më dënojnë. Unë s'koordinohem më për nominimet. Okej. Unë. Hajde. Si janë ulur Moza dhe anti-Moza. Bë, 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 tamam, moza, antimoza, ja thashëm. Krishti, antikrishti. Po Ilir, të lutem. Të lutem. Jo, unë i shijoj më shumë fytyrën që ja bë kështu shive këtu, si. Në gjellë, të nësët ka ardhire. Si erdhi dhe kjo. Po, marrë këto të dyja tani? Po dua të vi dhe unë. Jo, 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 mi le dyshe. Mi le dyshe ti fus pak në sherr. Okej. Po pse Krijo, merresh me ti? krijo pak content. Po, po çfarë bëjmë? Tani Mirë, jo, kujdes, kujdes, kujdes. Ka një javë që më mungon djagaçi. Vazhdo, vazhdo. Nxire sonte. Po ti nxire me njerëzit që duhet, jo me njerëzit që duan. Tani, tani, me këto janë të duhurat, po më. Me njerëzit që duhet, jo që duan. Topa dhe një. Ja, s'ja dole kësaj here. Iku. Që si bëjnë edhe shapkat. Krrc, krrc, krrc. Unë base do doja një banane. Po. Do ma... Kush do banane? Jo. Jo, faleminderit. S'kam ngrënë gjë për mëngjes. Edhe se kjo për mua është drekë tashmë. Oh! E, paska hurma! Hurma. Ato të butat, ato Po janë nga ato të qullet. A, pra. Butat janë më të mirat. Më të mirat, po, a? Unë dua kumbulla jeshile. Oho, tashi. Kumbulla shahine. Dhe unë dua qishë në hell, po s'është momenti. Kanë kohë, tashi? Po. Kumbulla shahine, po. I kërkojmë me buxhetin e po. Blerinës. Ishalla. Na i sjellin. Pa Blerin do na kërkosh kumbulla shahine. Me patjetër. Një kile, vetëm sa të çukisim pak. Jo, jo shumë, se na zë barku. Mua nuk zë, unë ha pa fund. Edhe unë, nuk e kontrolloj dot. Po po të jenë të mëdhaja, të Jo, të vogla. Jo, të vogla se janë të tharta, kështu. Ftesë. Me kripë. Mm. Of, më, of. Edhe pak limon shtrydhur. Of, më, of, më. Kumbulla shahine me limon, of, më. Eros i radhës. Eros i radhës. Ua po ajo aty. Do ta çoj unë tani. Opa, ju bën tre Ilirit. Po ça tre? Po mbaj pak të ta çoj. Se do ta kem trup Po shkoj ajo tani. Po i mbaj bananen Blerinës. Ana, Kostana! Do shkosh te Agai? Ma, më fal për dje, se unë isha tu folë për tjetër gjë dhe pastaj u kurdis kjo sorra që... Po nuk, nuk, nuk isha lidhja, unë isha tu thonë tjetër gjë, më kupton, dhe s'desha me... Ajo të filloi të flasë S'desha të shkojë muhabeti deri aty. Unë asaj ma se gjysë prap se, kup, prap s'e kuptova se ça ishe tu thonë. Po ka shumë si mashtruse, mashtruse, se nuk e si plani mes asaj dhe Henrit edhe është jam mashtruse. Pse ke dalë mashtruse? Ka dashtë me i bë çift. Po ka dashtë me na bë çift me zor prapa, ne jam mashtruse. I ke dalë mashtruse se s'e bë po, çift me Henrin? Po. Unë asaj Po i premtove ti asaj që do bëhesh edhe i dole llafit apo se s'e kuptoj. Ku ku qëndron mashtrimi? Mashtruse pra se erdhi Blerina dhe i tha, "O Klevis është i dashuruar jashtë, pse më erdhi një akoma?" dhe thotë tash mashtruse, mashtruse. A ti mashtron se ke thënë që je dashuruar jashtë. Ky është po, pra, mashtrimi. Po. Se Henri thotë që i kishte thënë që jam single. Thoshte. Thoshte. Kurse ndërkohë nuk ishte vërtet. Dhe me sa u duk, Henri kishte një marrëdhënie të pambyllur jashtë. E, po, se kush e tha nga opinionistat që vetë. Po pra se ja kishte thënë Zhakut. Sa të thella pas ka qenë të gjona. Jo, jo, unë, unë po flisja për brezin dje, se brezi... Si ishe ti Blerin dje? Ja. A pra si këmë fjetë gjë. Dhe ajo e ktheu nga brezi u vërsul kësaj se ja, si puna jote që je mashtruese e kështu. Që më rrenë sy, pa... Këto quhen lidhje kontestuale. Edhe Gimi tha mbrëma si ikën, si shko tha, si vjet për tha. Edhe Gimi i bëri shumë përshtypje, ishte i mërzit shumë. Ajo bën shumë gabim tha që bën kështu gjona, tha. I vërsulet njerëzit. Po e ça doja ajo, unë sa asaj s'i kthej më asnjë gjysë përgjigje, as nuk e llogaris fare në këtë shtëpi. Se e respektova në fillim neta, i jep që muhabet, rria me të e gjitha dhe me ma kthy kështu. S'i kam bërë asnjë gjë në fund ditës. Ajo Po mos, gjithë mor, mos, mor. Tanve ja kam thanë, tanve na zhvu, Ajo tanve gjithë na i ka është denigru. Po më po e di. Edhe Jo, i mua që kur personalisht hyri jo. tha ti aktor, po luan teatër, nuk di ç'i thash. Po. Më dhe më tha kush je ti, ti infermier, ja. Tha i batut më përpara, po që kam Banesës, ide që si më ka shumë me thënë. spond, më shumë se më më- me më godit mua personalisht, kështu që Për ty, Zhaku po flas. për ty. Për ne. Tha batut për ne. Po pra, për ne, ishim çift. A, e, që e këtha. E. Aha. Po, po. Është e paparashikueshme thjesht. Jemi E çift. parashikueshme. Jo më se mrron, mrron, kështu. Pikërisht, njerëzit që ndrojnë Pra po, Po sikur këto ditë kanë mbajt një lloj qëndrueshmërie. Patjetër, sepse ja kanë detyruar që ta mbajë. Jo se ka dash ajo. Të thashë që më tha ku ishim ulur këtu. Ça tha? Edhe mund të kem bërë gabim, tha që jam futur ashtu, jam koshiente, tha, që të kam sulmuar në atë lloj mënyrë, po s'kisha mënyrë tjetër për të futur në lojë. Më duhet patjetër që ta bëja atë gjë. Mund ta kishte bërë dhe pak më smooth një lloj. Hajde të përqafoj, tha, patjetër tash më dhe përqafoj. E po s'e ka taruar mirë. Hmm? E ka, nuk e ka taruar mirë. Po pra, në. Nuk i eci ashtu siç donte. Ty të bezdis Sara po t'ja bëjnë kështu? Jo, është gjuha ime e preferuar. Oh. Mu më pëlqen mirë, jepi. Jo, dhe unë e bëj kur, kur më... Më kujton atë filmin me Peppa Pigun, që u futshin të ato... Po, është episodi i preferum i Noas, me pocangere. Dhe Teletubbies kanë një me pocangere. Teletubbies, Teletubbies. Jo, më s'e durojnë dot atë. Ciao. Ciao. Tinky Winky. I duket shumë cringe. Dipsy, la la. Po. Po, Teletubbies janë, janë, janë vërtet creepy. Janë, janë të frikshëm. Unë i kam pa deri vonë. Kush janë Teletubbies? Nuk i mbaj mend. Janë ato të shëndoshit që kanë atë si antenë, që janë me ngjyra. Që është ajo dilli me po, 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 e di. Me fëmijën. Po ishte të tmerrshme. Se vllai im i shifte shumë, po një puntat, një seri, ka le të themi çerek ore që përsëritet dy herë, që t'i futen tru fëmijëve, më kupton? Edhe ime më kur donte të dënonte që bëja një gabim adoleshencial, më bënte të rrija përpara televizorit me Nazarenon, me dhe i shifsha këto puntatet në mënyrë obsesive dhe ishte tmerr. Ti, dhe akoma tani e Tinky Winky, Dipsy, kam këtu. Unë gjithmonë kam pas qef ato kukullat me ato pinguinat. Pingu. Pingu. Pingu, po. Që ishte me plastelin. Ata që ta shumë. Nuk e di ato Se, si flitë të pingu, po. Ishte gjatë ju. Ata prindrit, prindrit, kur i flasin. E jep të rrajdue para se me shku në shkollë. S'ke qef as me i pa. Pastaj ishte kjo Anna dai capelli rossi va. Na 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 come una rondine. Edhe Heidi. E un nido non ce l'ha. Non ha una mamma né un papà. Che meraviglia avere un gatto che fa le per te. Edhe Heidi. Heidi po, Heidi Peter. Si ishte fillimi? Heidi është legjend? Heidi është legjend? Po, po. Heidi. Imagjino kush e ka shkrujt Heidin që jeton me me drejtat e autorit. Jeton me delet në mal. Me siguri. Heidi ka qenë japonez edhe Heidi? Jo, është gjerman. Gjerman. A e shkoi në Frankfurt ajo? Ku di unë i shkreti tanë japonez i kanë pas bërë këto. Të dhe më erdhi dyshimi. Po, hit mbi hit është problemi del cuore. Ava, Kiss Me Licia. Kiss Me Licia, Mila e Shiro, Sailor Moon. Sailor Moon, ah. Holly e Benji. Sailor Moon, dalla luna. Me Sailor Moon. Hmm? Duket kam pas një çantë, ose kam dashur një çantë, ose kam pas. Che cosa? Kush ishte din ato Sailor Moonat? Ajo ka? Kush? A po flet për atë bjonden? Po them kush ishte, kush kishte? Bjondja. Venusi? Me, tani s'i mbaj mend emrin, me flokët me gërshet. Ah, Sailor Mooni pra. Ah, ti ke qenë Sailor Mooni. Unë kam qenë Sailor Mooni, zemra. Ja, më pëlqente Sailor Jupiter. Ajo me flokë kapura bisht bëj kafe. Jo, Sailor Moon. Jeshilja, do me thënë. Sa ajo ishte që merresh me motorra, me gjona. Po kjo më që ka qenë kjo Lady Anna? Lady Oscar. Lady Oscar. Ah, Lady Oscar ka qenë legjend. Lady Oscar. Po Winxat. Ja, s'e kam arritur Winxat. E preferuara e gocës time, akoma e sheh, dhe Edhe unë, në rast se e hap, ku di unë, edhe po e japin, ndaloj dhe e shoh gjithë puntatën më pëlqen shumë. Edhe Bratz i kam pas parë shumë. No, jam me pak më madhe, unë jam një brez tjetër. Blerina është, ditëlindja e Blerinës është, kur i duhet për të... Po. Sa je ti Blerina, 50? Aq. 39. Aq. Blerina është 31. 39, pran pranvera kam kaluar. Oh. Kur mbush 40? Po Sara... Vitin tjetër në mars. Vërtet? Po. Pas ke kaluar? 13. 13. Për ju 13, në përgjithësi 30. 30, po. 13. E, e, a e pe dje si rrinte si për kokës DJ-t? Nuk ngjante si 13 aty? I kishte hyrë për aty si bel. Edhe ja bote, ha, mama, çfarë do më, ha, urdhë, boje. Super këngë vendosa, ama. Ha? Super këngë vendosa. A, sa unë shkova me u ndrru. Ke, e ke hobi, e ke hobi të punosh DJ në Po, në çdo në çdo punë që vjen këtu e kam hobi. Siç e ke vënë re. Jo, DJ kam pasur gjithmonë që. Edhe unë, ka qenë një nga ëndrrat e mia në sirtar. Po, Po më ka humbë sirtari me gjithë ëndrrat. Ka humbë gjithë rafti. Mund ka, e, mund ka humbë çelësi. Sun, synyku. Synyku është, jena tu e thy me e djeg se s'kemi dru në darkë. Synyku. Synyku. Po e ku janë këta tjerë? Ore, ku çfarë u bë me ato logot që bëm, me ato pikturë? Se di mbase Po di i dorëzuam. Po e bëjnë bluze mbase. Po jo, është të bluzat. Tonë kanë mi vesh. Jo, unë Po, kam po. përshtypjen që do na i fusin bluzat mrend. Po normal, ne do ta shohim. Jo vetëm Ne do ta shohim, promovojmë, jo ta shohim. veshim. Çdo ditë besoj, ë, derisa të bëhet lëkurë. Po, Do kemi secili nga një. Ngjitur mbas trupit, Vetëm një tek pull. me atë do ha, me atë do fle. Do ishte bukur. E di që këtu ka Do ishte njerëz. bukur. Na fusin Këtu ka t-shirtet. njerëz.